بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tënderuar të pranishëm në këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porosit që i marim nga libri Riyadu Salihin të Imam Nevevijut rahimahullahu ta'ala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kur'ani fisnik dhe hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të cilat janë ndriçon besimtarit rrugën drejt Allahut subhanahu wa ta'ala. Jemi në hadithin e 8 në kapitullin e nxitimit në veprave, në veprat të mira dhe inkurajimin dhe stimulimin në të. Dhe ky është hadithi i fundit në këtë kapitull, pas të cilit vjen kapitulli i përpjekjes dhe luftës me vetveten në veprat e mira. Ky hadith me numër rëndor është 94 nga fillimi, kurse është i 8 në këtë kapitull, ku thot Imam Nevevijut rahimullahu ta'ala: عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر: لأعطين هذه راية رجلا يحب الله ورسوله يفتح الله على يديه. قال عمر رضي الله عنه: ما أحببت الإمارة إلا يومئذ، فتساورت لها رجاء أن أدعى لها. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب رضي الله عنه فأعطاه إياها وقال: امشي ولا تلتفت حتى يفتح الله عليك. فسار علي شيئا ثم وقف ولم يلتفت، فصرخ: يا رسول الله، على ماذا أقاتل الناس؟ قاتلهم حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، فإذا فعلوا ذلك فقد منعوا منك دماءهم وأموالهم إلا بحقها وحسابهم على الله. رواه مسلم. فت إمام نبوي رحمه الله تعالى نرفن أبو هريرة رضي الله عنه إتلي فت Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në ditën e Khajberit tha: do t'i jap flamurin njeriut që e don Allahun dhe pejgamberin, dhe në dorën e tij do t'i jap çlirimin e këtij vendit. Tha Omeri radhiyallahu anhu: asnjë ditë nuk e kam dash të jem i pari përveç kësaj dite, dhe dëshirova unë tjem aj. E thiri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Aliun radhiyallahu anhu dhe ja dha atij flamurin dhe i tha: ec dhe mos u kthem brapa derisa ta shiron Allahu në dorën tënde këtë vend. Eci disa hapa dhe pa u kthy mbrapa bërtiti e tha: oj dërguari Allahut, për çka ti luftoj këta njerëz në këtë kalavë dhe fortifikat? I tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam: luftoj ata derisa të thonë la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. E nëse ata e bëjnë këtë, atër e kanë të mbrojtur gjakun dhe pasurinë e tyre për post obligimeve që i kanë, dhe llogari e tyre do të mbetet tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Këtë hadith e transmeton Imam Muslimi, që të regon se nuk ka dyshim në vërtetësinë e këtij hadithit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra është një rast për rastet që kanë ndodhur në betejën e Khajberit. Në Khajber kanë qenë duke banu jehudit, hebrejet, dhe ata kanë ardhë në këtë vend duke menduar se ky vend Khajberi, që është 200 km prej Medinës, do thotë kur shkon njeriu në haxh,
rrugës nga Kufiri, e kalon Hajberin dhe pas 200 kilometrave vjen Medinë. Do thot Hajberi është një qytet që vjen në veri lindje të Medinës prafërsisht. Dhe jehudit kur kanë ardhur në këtë vend kanë mendu se ky vend është njëri prej tre vendeve që mund tjetë vendi ku do të vjen pejgamberi i fundit. Sepse ata në përshkrimet ose paralajmërimet biblike të Teuratit këtë rast kanë lexuar se pejgamberi i fundit do të vjen në një vend që është mes dy kodrave dhe në cilin vend ka hurma, palma. Dhe jehudit kanë filluar të studjojnë cilët mund tjetë në ato vende dhe kanë para pa se njëri për tyre mund tjetë Medine që kishte emin në atë kohë Jethrib edhe njëra për tyre mund tjetë Hajberi dhe një vend tjetër që tani nuk më kujtohet. Dhe që nga e kohë duke ata pritje tjetë pejgamberi i fundit në këto vende kanë ardhë dhe i kanë banuar këto vende që më harës ka pas hebrej në këto vende. Dhe kjo betej ka qenë njërë për betejave të zhvillimit të islamit dhe të përforcimit të pushtetit të islamit në gadishën arabik. Dhe muslimanët e kanë rrëfeku këtë kala dhe kanë pas disa orvatje për të marë. Mirë po, kanë dështu, pëse ka qenë kalaja mirë e fortifikume dhe mirë e organizume. Dhe për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pas disa orvatjeve të pasukseshme, e ka thonë këtë fjalë, që nesër, dhe që e flamurin ati që e donë Allahun dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe që në dorën e ti Allahu dhe të bënd shlirimin e këti vendit, hapjen e këti vendit. Dhe në disa transmitime tjera të regohet se në të nesër në mën të gjithë vinë mungon Aliu radiallahu anhu, i cili kishte qenë i sëmur prej syve, i kishin dhimë të sytë dhe nuk ishte pa mirë. Dhe kur vinë të gjithë nuk është Aliu radiallahu anhu, e thret për nga meri sallallahu alaihi wasallam me emër dhe vjen dhe i tregon shkakun e mungesës së tij e pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do thot me gjëra që kanë qenë të veçanta për të si mrekulli shtyn në gishtat e tij dhe i fërkon me to synin e Aliut radhiyallahu anhu dhe ai shërohet dhe jep flamurin atij dhe ndodha ajo që pastaj vazhdon në këtë tregim se thot Omeri radhiyallahu anhu unë dëshiroja a dhe të jem bartës i këti flamurit, të jem bajraktar. Mire po, dhe më thonë nuk më dha atë shansë për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Dhe kjo ndodhi të regon nga të shmërin e sahabeve për të flijuar në gjdo gjë për të mirët në islamit dhe musliman. Dhe kur ta marin një përgjesi, një detyr, ata mundohen me që në fund pa marë parasyshe me qka balafaqohen në rrugën e tyre dhe pa laku nga rruga e tyre. Andaj, ishte për porosive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, imshi wala teltefit. Ecë dhe mos e kthe kokën djathtas apo majtas. Do të thotë, nëse e ke kuptuar islamin dhe dëshiron të jetosh si musliman, ecë përpara dhe mos u ndal. Në dhomë përgjigje njëzve në djathë apo të majtë. Ecë drejt qëllimit për ku e njësë me shku. Dhe këtë porosi e mori Aliu radiallahu anhu në formë konkrete, direkte. Nuk e mori me thonë që ndoshta se kishte me qëllim për nga meri sallallahu aleyhi wasallam mes me këthi kokën djathë asë dhe majtës. Për kishte qëllim me ecë dhe shatë asë punën. Por e mori dhe dhëtë këtë porosi në mënyrë tekstuale, shkronjë për shkronjë, fjalë për fjalë, edhe kur i bëni disa hapa,
dhe nuk e kuptoj, kishte një gjë pak të paqartë, tha ja Rasulullah, për çka unë të luftoj, në çka ti thras ata? Tha lufto derisa të thon ata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, që është qëllimi i dërgimit të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe normalisht ulemat kër kanë marrë këtë hadith dhe kanë analizu, kanë zërë shumë sime dhe porosi që na do të mundohemi të numrojmë dhe të kalojmë pak ma shpejt, për shkak se ajo që na e kemi planifiku në këto ligjëratat të sabahu që tjenë mësë kalojnë 30 minutin, na detyrojnë shumë hera që tjemi pak ma si përfaqësor në sharimin e porosive dhe mësimeve, sepse po të ndalim në gjdo mësim në mërë shumë ko, edhe normalisht dalim për aso që kemi planifiku si form e sharimit të këtyre ligjeratave të sabahot nga komentit e haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Porosia dhe mësimi parë që del është se kush e bart bajrakun e islamit. Bajrakun e islamit duhet të bartin ata që duan Allahun dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kjo porosi dhe mësim na e bën të qartë neve muslimanve që jetojmë tani 1400 vjet mbrapa, se kur dikush mundohet me folë për islamin dhe me komentu rreth islamit dhe me sharu islamin, a jetë e ti është argument dhe dëshmi se ai nuk e donë Allahun dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, themi faliminerës. Se në manë këtë bajrak ti që përmundosh me u tregu para tjeve se nuk e majtë. Se ndodhë shpeshen debatet e ndryshme, që edhe të na si shqiptarë në Kosovë, të na në Maqedoninë, në Shqipëri, po edhe në Evropë, dalin me folë për islamin njerëzit që me veprat e tyre të rëgjën, që me vetu në Allahum dhe pejgamberin, sallallahu alaihi wasallam. Edhe me këtë ata dëshërojnë, thëjë se na jemi muslimant mesatar, ata, e na tjerë që falemi, që agjërojmë, që japim zeqat, që i kryim haqin, që i largohemi harameve, kujdesimi për halalin, i kryim obligime tjera fetare, na jemi ekstremista, si për mështu. Dhe në shumë debate dalë njëzit që s'kan lidhe me islamin, ata flasin për fejnë islamin. As kanë lexuar Kur'an, as kanë lexuar Buhariun, për mbledhjen e haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nga Imam Buhariu, e asnjë në literaturë tjetër, edhe ata marrin guximin me fjalën e islamit. Apo në debatet caktuar në Evropë, thrasin musliman me emër, ama që s'kan lidhje me islamin me vepër, ata të flasin për islamin. Ata që dyshojnë rreth Kur'anit, dyshojnë rreth obligimeve të islamit, ata bën referencë e islamit. Këtë kjo me qëllim që me kriju huti të të tjerët se çka është islami, është islami që ka flet filoni dhe filoni, apo është islami që ka flasin ulemat dhe hoxhallar të islamit. Edhe për këtë kjo porosi shumë më rëndësi, flamurin e islamit duhet të bartin ata që e duan Allahun dhe pejgamberin, dhe se kjo është cilësia kryesore e partisë së Allahut, grupit të nënshtruar karshi Allahut, që luftojnë për të ngritur fjalën e Allahut. Të tjerët, të gjithë format që i përdorin, domethënë dhe që mundohen të krijojnë huti dhe të krijojnë një pasqyrë jo të saktë rreth islamit dhe muslimanëve, nuk mund të jenë bartësit e flamurit të islamit. Dhe kjo mendoj se është shumë më rëndësishme kënë e qartë, për mësmeran në gratkat dhe hile që mundohen të tjera të servojnë në lidhe me islam dhe muslimat. E dyta, porosi që dhe, sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i iknin marrjes së pushtetit. Nuk është i sot, për shembull, dalin burrat e mëdhej dhe e kërkojnë pushtetin. Dhe thojnë publikisht, na jepni neve pushtetin, se na do të bëjmë këtë e këtë.
Dhe kur ata e marrin pushtetin, zbojnë as atë, as këtë. Kur gjo zbojnë? Pse se e ka lip. Edhe normalisht, ai që e lip, si kërse ka arë në hadith për Muhammed sallallahu alaihi wasallam, në hadith tjetër, la tatlubul imara, mos e kërko pushtetin. Se nëse të jipet pushteti duke e kërku ty, nuk të ndihmon Allahu. A nëse të jipet pushteti pa e kërku ty, atër të ndihmon Allahu dhe delfa që bafë. Dhe sahabët këtë regull e kanë pas të qartë, dhe vazhdimisht i kanë ikë, dhe thot, kërkesës e pushtetit. Mirë për këtë rast, ndodhi një përjashtim. Çka ndodhi? Omeri radiallahu e dëshiroi këtë pushtet lokal të kufizuar. Pse? Për shkak të pushtetit? Jo. Për shkak dy përshkrimeve që ishin në këtë moment, në këtë rast të këtij pushtetit lokal. A ishte dëshmia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se ky njeri e don Allahun dhe pejgamberin, që është dëshmi shumë e madhe, vul. Edhe dyta, se në dorën e këtij të ndodh hapja e kësaj kalaje dhe fortifikate, që është një sukses i madh për musliman. Do të shikoni, edhe në këtë rast, këtë dëshirë për pushtet nuk ishte qëllim në vete, për vetë pushtetin, për ishte për shkak të asaj që sjell për atë njeri ky pushtet momental. Edhe kështu me forësot, thë njëzi për të Abu Talib, ja. Kjera ti e sahabin tanë, kjera ti të fitojsh në sen lënëti, këto ideja, këto ideologi, këto janë utopi. Edhe shpesh në ndodhë me bisedu, njerëzit e mirë, që punojmë për fej, për vatan, për popull, shpesh e njerëzit thënë për ti Abu Talib, e kjera njerëzit këtë bënë në para, ti me të kërkon. Edhe kjo është, do të forma me e keqe, që mundohë shejtani me e mashtru qatë njeri. Sa i bën një herë mirë, dy herë mirë, e tre herë mirë, e askush s'ja din. Edhe pas të vjen të veshë, që në të këshirë, këtë kam bo për veti. Vesh të kime të pa bo për zë. Pse? Se ka qef shejtani, këtë mi i prish. E kjo i mirë i ka met, edhe këtë ka qef me prish. Andaj edhe fillon çka, kadar kadar ti e para, fillon më mërzit për punëve të mira. Me thonë që, pse me bo në punë të mira, këtë kam bo për veti ti kur gjo s'ke bo. Edhe plus ata po dalin të lavrum ti po shohësh. Edhe fillon me praktis punë të mira e para. E dyta, fillon çka, nëse bon më punë të mira, me fillu me i bo me interes personal. Edhe u bo në tisë jata, jo. Na duhet me vazhdu me bo punë të mira, pa kërku shpërblim dhe falëndrim për njerëzve, dhe duke e di se çdo e mirë që na e bëjmë, Allahu ka me na paguajtë në dynjë dhe në ahiret. Edhe kjo është ajo moto e muslimanit, innama nut'imukum li wajhi Allah, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ne ju shëmbi ju për hir të Allahut, që sikur të shkuan Allahu në surën Insan, dhe ne ju shëmbi ju për hir të Allahut dhe nuk kërkojmë për ju shpërblim e as falëndërim. Andë kemi borç të bëjmë mirë të gjithë njerëzve për gjithësi, besimtar dhe jo besimtar. Edhe nuk kërkojmë për kësaj fitime, as për fitime, as personale, as klanore, grupore, për as falëndërim. Se themi na po stadi për ndërë, nani. Edhe elhamdullah është një fjalë që e përmen shpesh popullin këtu, letë adhin Allahu. Allahu e din gjithë punë, gjithë punë të mirë që e bën besimtari, dhe njeri u përgjësi Allahu edin dhe regjistron, nuk me jetët gjepa e regjistron. Letë edin Allahu, së është mënësi edin njerëzit. Edhe kjo fjallë është me venë, dhe Allahu edin punë të mira që i bën njerëzit, dhe i paguan ato, dhe i shpërblen ato ma mirë sa mund të me shpërblin njeri ju. Dhe për këtë shkak, dhe mund njeri nuk duhet me u bezdis, me u mërzit për vepërve të mja, për duhet me vazhdu në ta. Premësimeve dhe porosive që dalin nga ky hadith, është se zakonisht i pari i muslimanve, komandanti i tyre, mundohet që mu dhonë sqarimet e duhura ushtarve të vetë, iftarve të vetë, se si duhet cilën në momentet sakuara. Si kurse këtë rast që e bëri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me Aliun, radiallahu anhu.
Pra ti s'munësh me kon komandant e i pari e udhëhec i dikujt edhe me lën lloçat. Me qumën i detyr pa i dhën shërimet e duhura. Me i dhën angazhim pa e tregu se si ai na realizua të angazhim. Udhëheci i mirë është ai që e ka gajle për i tharin e vetë, për ushtarin e vetë. Jo me lën lloç. Sikur se ndodh gjatë historisë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ushtria islame vazhdimisht komandantët e tyre janë flijuar dhe nuk kanë lejuar që të sakrifikohen në shtart e për edhe djegën ata. Sikur se ndodh pasaj të kaluarën. Të kaluarën e afër dhe mund tash kohën e fundit. Edhe kjo është domthon një porosi e madhe që na e tregon ky rast që ka ndodhur kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Porosia tjetër derse, nënën tjetër, i thartë e ti, u shtartë e ti, janë mundua me izbatu këshilat dhe porosit në formë të prerë, pa u hamend, edhe pa i dhënë komentet veta personale urnave të komandës. Edhe kjo është në shtri, do të insistohat në këtë pari. Zbatoj e urnin, pa e komentuti, pa i dhënë ti. Si të shdhënë, ashtu zbatoj e urnin. Pse? Se komanda e din më mirë se ti se çka ka për qëllim me këtë punë që ti ke me kërkim. Edhe kështu ndodhi, i tha pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, merr flamurin dhe ec e mos u kthe prapa. Edhe mori flamurin në librin dhe eci dhe nuk u kthi prapa. E çfarë dami kishte pas më u kthi prapa? Kishte pas ai dha? S'ka dha. Me kthi pyet prapa, nuk ka koni fal dami. Mirë, po ishte qëllimi me tregu se si sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e kanë respektu urdhin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që në këtë rast ishte edhe komandanti suprem, në mënyrë domethënë tekstuale. Palon asnjë shkroi pas zbatu. Tha es për para dhe mos u kthen nuk, fi, es për para. Tash pa në komunikimi, ai është mbrapa ti je për para dhe fol, edhe ai më ndëgjoj është pak i vështirë. Mirpo, do të ishte veprim me qëllim, nuk ishte veprim i rastëshëm. Se ti dush me nejtë për para, a me folë ma që është në brapa, do më kërkon një pejtje një mund shtesë. Edhe kështu ishin sahabët e pejgamberit a.s. Që fatë kësi e që sot nuk ka dhe aqë që musliman në këtë formë. A i fillon më njerë komentin, më njerë sharimin, më njerë mendimin e vetë. Edhe normalisht me dhe të puna pasaj të realizu. Pemësime dhe porosive dërse, nëse një njeriu, një njeriut, i ndodhë diçka pa, e pa qarë, është e përqyshme që ajë me kërku sharim për te. Dhe mos të bënë gabim. Që kështë ndodhë të ashtë, tha, unë do të eci për pola, mirë po në qka t'i thrasa ta, në qka do të bëhet qka që i mbrohën ata pasaj. I të rëgjë për nga mirës, Allahu Aleyhu, se më dhe kjo ka me qenë, dhe duhet me qenë thirrja e vazhdueshme e muslimanëve të ftojnë njerëzit në fjalën la ilaha illallah muhammedur rasulullah, jo në partinë teme edhe tonë, jo në egon teme edhe tonë, jo në mendimin teme edhe tonë, por në fjalën la ilaha illallah muhammedur rasulullah. Që fatkesisht njerëzit kanë herë e humbin edhe këtë qëllim në grumbullin e angazhimeve dhe detyrave. Ata fillojnë muharue në aksion. Ja nisë me qëllim që ti udhëzoj njëzit në fjallën la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, e duke u angazhu për këtë qëllim, fillojnë ata me e shëndru mjetin në qëllim, edhe me fillu me thirë ata në mendimin tem, apo mendimin ati, apo formën tem, apo formën ati. Dhe për këtë shkaqe pas e ndodhin edhe për qarjet në mesin e muslimanë. Se se cilë insiston në mendimin e vetë, jo në qëllimin kryesor për të cilin ai është nisë me arrit. Ajo është që gjithë njerëzit ta kuptojnë, do me thonë një fjalës la ilaha illallah, ta besojnë atë, ta thojnë atë dhe të jetojnë sipas saj. Porosia tjetër që del është se dashuria e Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk është thjesht frazë dëshirë, andër, muhabet, për është besim dhe ndjekje e urnave. Gjithë në mujna me thonë se e dojmë i Allahum, Dhul Gjelal, dhe e dojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Me fjalë,
Mu i me dalë na matë forë se Ebu Bekri, Omeri, Osmani, Aliju, radiallahu anhu, me lafe, me mabet. Ama qka e vërteton ketë? E vërtet imani që kemi në zemër dhe që shihet pastaj në gjurmët e veprave tona. Në gjurmët dhe në veprat tona. Se si na do të cilin e si do të punojmë. A jemi të gatshëm me filiu për këtë dashurinë e Zotit apo nuk jemi të gatshëm? Nëse një njeri i cili dashurohet as shumë me një femër apo një femër me një mashkull, dhe ata janë të gatshëm pastaj, si që ka ndodhë në të raset ma ekstreme të dashuris, të manifestimit të dashuris, që kanë qenë të gashen të flijohen për shkak të dashuris, o të vriten për te, apo të bëjnë vetvrasje për hitë të dashuris, që të tjerët nuk i lonë të bashkohen, që normalisht është gabim, para shëtë për jetë sa të flijohen për Allahun, krijusin e qive dhe tokës, që dashuria e jotën dhe ti është obligim, dhe se nuk ka mundësi me pas kuptim jetë pa e dashtë kryusin tanë Allahun dhe gjelar. E tash me lafe gjithë na mujnë me qenë njerës që e duan Allahun shumë mirë po dhe për dhe në ato që gjykojnë pastaj për ne, a e kemi për një me këtë puna po së kemi. Andaj Hasan Basriu Rahimullahu Ta'ala që ka tha i dhean nasu me habbet Allah, njerëzit për të nduan se e duan Allahun, gjithë dhe në e duan Allahun. Unë shumë e dua Allah. Thire zoni Allahu Akbar, haja ala salah, haja al fela, aja namaz, aja shpëtim, aja si përgjigjet. Vjen agjërimi, Ramazani sa agjëron, vjen haqë, nuk vjen haqë, vjen zëqat, nuk vjen zëqat. Wallahi, vetëm e du shumë Allah. Shumë e du. Zemëm dhem muë, për dashnis në Allah. A ti kur gjozë ba? Që e thejmë, e thejmë, e rëna cakë. Andet të azam pasi pretenduan shumë njerëz që duan Allahun. Feptelahum Allahu bi hadhihi al-aya, e Allahu i sprovoi me ajetin surën Ali Imran, kur tha Allahu kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'un yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Thuaj ju nëse doni Allahun, ndjek në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, që ti don Allahu pastaj juve edhe të fal gjunahet. Pa paska një kantor, një kriter që të cakton a e don ti për një mallon apo nuk e don. Ajo është ndjekje e rrugës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj Aliu me çka e dëshmoi deklaratën dëshminë e pejgamberit alaihi salam për të se don Allahu me pejgamberin, se kur ia dha flamurin e zbatoi tamam, se ai s'kishte më vet para prak. Këtë fjalë e tha Muhammed e sam në mungesë të Aliut radhiyallahu anhu. Kër ertë Aliu ja dha flamurin ati dhe aj e dëshmej praktikisht se është i til. Se kër ja dha flamurin dhe etë për para dhe mëse këthe ftyrën mrapa, aj ashtu dhe punaj. Dhe më u dëshmu praktikisht dëshmija e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam për te se aj është njëri që danë Allah dhe pejgamber. U kri puna, tamam si i thaj, ashtu edhe bëri. Edhe ishte një vepër e rrezikshme për jetën e tij. Ai e parë nuk u hament, a më mora mos më mor flamur, nuk kri puna. A ma jep ti unë kam derë, bile më dhe sahabe tjetë dhe shëjë ta marë flamurin për shkak të sakrifices dhe filimi që ka. E dyta, se tha esë dhe më su këthe, u kri e dhe ajo punë, e që dhe nuk thena. E treta, qka nisen nuk arita me të pytë, se u ndodhë ishim shpejtë. Në qka ti të rasat a thiri në la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah? U kri e eci. Edhe normalisht ndodhë ajo që premtoj për nga mërja se në filen tha, se në ndorë në ti Allah u ka për të hapë këtë vend. Edhe normalisht ku në ti me këtë gati shmëri të flijimit dhe sakrificis nisesh këtë rrugë. Sigurisht që kemi arritë qëllimin. Edhe ndodhë ajo që premtoj për nga mërja se Allahu alaihi wasallam, edhe e hapi Allahu këtë kala dhe këtë vend dhe këtë fortifikat, që një kohë të gjatë kishte qenë e vështirë për muslimanët me qenë. Edhe pe asaj ditë deri më sot, alhamdulillah, është vend i muslimanëve. E tani, hartat e zgjërimit territorial të idejës së Izraelit të madhë, kush i shef, e shef se hartë e tyre, për fillimisht kush e shef flamurin, e Izraelit e ka po për shumë se është flamuri i bardhë, edhe i ka dy vija të kaltra.
Ato dy vjet e kaltra janë dy lumejt. Është Nili edhe Eufrati. Dhe thot, prej Nilit deri në Eufrat, në aspekt të më thonë jugë veri, parafërsisht. Edhe prej ndeti me zdhe, ku del Palestina si teritor. E deri në Khajber, me po hartat e tynve, e shef deri në Khajber, ata planifikojnë të bëjnë shtetin e madh Israelit. Edhe Khajberi. Pse? Mu për këtë shkak. Edhe për këtë shkak musliman prej disa kajngave fetare ilahive, e kanë edhe nikojnë Khajber, Khajber, ja Jehud, Gjeshu Muhammed, sofe Jehud. Unë, u akutim Khajberin, o Jehud, se ushtria e Muhammedi sallallahu zem ka për të këthi me lutë rolën e vetë, si kurse ka lutë me Aliun radiallahu adit. Edhe ditët arshme bidhin lajtela, kanë me dëshmu një gjatë të tjilë. E kjo është do thot ajo që kishte fillu në Khajber dhe ka me vazhduhe deri në ditën kur do të realizohet aspirata dhe premtimet e Allahut Dhul Gjelal, aspirata e muslimanve dhe premtimet e Allahut Dhul Gjelal. Normalisht premtimeve është që dolin shesh mucizja e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Cila është ajo? Çka është mucize? Mucize është një gjë e jashtëzakonshme që ndodh. E shka ishte jashtëzakonshme këtë rast? Parashikimi të armës. Tha Muhammedi sallallahu alajhi wasallam, Allahu në dorën e tij ka me qelë, domthonë nuk e qeli filoni, filoni, filoni. E ka me qelë kë, se Aliu radhiallahu anhu, sikur se e dini, është iri, ka qenë iri në moshë. Edhe normalisht, iri në moshë, domthonë mungesë e përvojës. Po, premtimi për nga me të parashikimi të ardhmes që ndodhë normalisht me atë që e informon Allahu Gjellal, është mrekullia në këtë rast se tregoj një gjë që nuk e dishin tjetë dhe ndodhi ajo ashtu si që tregoj për nga mirë sallallahu alaihi wasallam. Meselja tjetër që të nëshesh është se nuk lejohet vrasja e ati që thot la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Edhe kjo është një regull shumë më rëndësi që disa herë edhe muslimant e shkelin dhe normalisht çdo kush i shkel rregull të Islam e humb. Edhe sikur se ka ndodhur në një betejë tjetër me Usamen radhiyallahu anhu, atë i dhujtari kërë e ka kapë të avraje, ka thonë la ilaha illallah, e ke e ka vra. Edhe kër i vjenë lajmi për nga meri sallallahu alaihi wasallam, që ka thotë, e ka tel të hu, wahu e kuru la ilaha illallah, a e mbyte e vra dhe atë edhe pse a i thoshte la ilaha illallah, tha ja Rasulullah, e tha kshaletin nga friga për vdekjes, tha e ishte kështë qëllim të shpëton, që ka i tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, e shakak të anë kalbihi ti, ja hapa ati zemrën dhe kuptove pse ai e thot këtë po. Dhe për ne musliman, kush thot la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, e kemi haram prekim gjakun dhe nderin e tij, e kemi haram. Edhe kjo është rregull i shenjtë që musliman duhet ta respektojnë. Ashtu siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikur është i shenjtë këtë ditë e ky vend në Arafat. Ashtu janë të shenjta gjaku, nderi dhe pasuria e muslimanit. Dhe s'ki drejti me prejka që. Dhe për këtë qka këtë mënë kjo regull, ka, dhe më thonë, ka konsenzus të musliman, se zgudzohat më prejk muslimani që thot, la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Më prejk nderi ti, pasurije ti, edhe gjaku ti më dherë. Dhe për këtë qka, kur janë, kur i kanë musliman të parasysh të gjera, atër normalisht nuk ka vlavrase mes muslimanve. Për gjerat kota, gjerat banane, gjerat voglat të dynjasë. Po normalisht, a jasë në emën të fest nuk guzon dikush me vra muslimoni që thot la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, edhe nësa i bën gabimet të ndryshme. Për pas të të është përmen me obligimet e veta që ka përmen Allahun Kur'an dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, shemu vrasës e që vret dikend. Të janë regullat që ka përmen, dhe më dhëmë, regullat e ligjit islam. Ama te thjesht se ka bu gabime të vogla ti ta marrsh guximin dhe të vash muslimanin, kjo është haram dhe është mëkat i madh, siç ka ardhur argumente të tjera fetare. Mesela tjetër e rëndësishme është se na si musliman e kemi borxh me gjyku me atë që shohim, jo me ujin zemra njerëzve. Me thonë ti ke pas këtë një, ti ke pas këtë një dinjetën tëm. Atë Allahu e din vetëm disiplinën, mësin tëm.
Andaj edhe këtë rast na gjykojmë, a thot la ilaha illallah Muhammedur sallallahu alaihi wasallam u kryi për neve. Ne llogarisim si musliman. Po ai mund të jetë munafik. E pa Allahu llogari, ai ti të mashtron, ama Allahu s'e mashtron. Pra ti gjykon në atë që shihet për njerëzve, dhe kjo është një rregull shumë i rëndësishëm. Dhe pastaj në disa rivajete ka sqarime se domthon puna e zekatit është përmend këtu, ne thot edhe domthon zekati u jipet, u mirret edhe me dhun atyre që nuk japin me dëshirë. Por në shteti islam, kur ka pushtetin e vetë, këse punë e taksave dhe tatimeve, shumë ati nuk i ikë, vjen, do më dhënë drejtoria për të ardhë në publike, edhe ti merë blëz denon. E kjo logik nuk është ere, kjo është logik edhe e shëratit islam. Që të rrisë nuk e pëzë qatin, vjen shteti, për shteti ta merë atë edhe gjysmen e pasurisë i denim, që ti ki ikë, një obligimi që i kërshi Allahu dhulltjelal. Për këtu e në disa mësime dhe porosi, edhe pse të rëgimi ka shumë gjëra tjera që mund thuan, mirë po, si kurse përmenem për shkak të kohës, ndalimi me kash, duke lutë Allahu dhulltjelal vazhdimisht në ebdi të dobishme dhe veprat mira, në bënd për atyre që mësejnë dhe marim mësime për jetën tonë të përdishme, nga ndodhit, nga jeta e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe me këtë në hadith përfunduam këtë kapitull, si kurse tham, për të kaluar në kapitullin 11, Babul Mujahedeti, kapitulli i për pjekjes dhe mundimit për zbatu urnat dhe fejnë Allahu të gjera. Lusëm Allahu të ne e për shnet, e të ne e për mira, e bereqen dunjo edhe në akhirat, vëllahu ta'ala alam, vësallahu ala Muhammedin, vë akhir davana, në alhamdulillahi, rabbil alemin.